Përshëndetje Ardit, cila do t'jenë votat e vlefshme sipas qarimit që bëri zoti Celibash nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve? Përshëndetje Loneta. Atëherë një ditë pasi u përcaktua fleta e votimit zyrtare që do të përdoret në zgjedhjet 25 prillit pas një kalvari prej gati 2 javësh ku pati disa variante që të cilat u diskutuan dhe disa tjera që u miratuan dhe më pas u rrëzuan, kemi në këtë vetëm pak orë pasi doli fleta zyrtare, zoti Celibashi sqaroi se votat të cilat do të jepen për kandidatët dhe për partitë, duke theksuar që një qytetar i cili do të shpreh vullnetin e tij duke dhënë votën për kandidatin dhe pa dhënë votën për partinë, automatikisht ajo votë do të quhet për kandidatin dhe për partinë. Gjithashtu zoti Celibashi theksoi se nëse një qytetar do të zgjedhë dy kandidat por pa zgjedhur asnjë prej partive, ajo votë do të quhet e pavlefshme. Gjithashtu të disa shembuj të tjerë për të evituar votat e pavlefshme, le të themi, kishin të bënin edhe me mundësitë që qytetarët të vendosin X-in ose plusin në dy kandidat brenda një partie dhe vetëm tek logoja e partisë. Sipas zotit Celibashi, në këtë moment votat do të quhet vetëm për partinë dhe do të quhen automatikisht të pavlefshme votat e dhëna për dy kandidatët brenda listës së asaj partie. Poloneta? Po, Ardit, sa i përket edhe printimit të pletëve të votimit, është zgjidhur si problem? Po, në fakt ishte një problematike ngritur dje nga kompania slovene kontraktuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të printuar fletat, e cila kryesisht kishte të bënte me madhësinë e fletës, dhe kompania slovene shprehu shqetësimin në fakt se nëse do të zgjidhet një flet me përmasa të mëdha dhe nëse procesi do të zvarritet më tej, rrezikojmë seriozisht që në 25 prill të mos i kemi gati fletat e votimit. Por nga ajo që zoti Celibashi deklaroi dhe nga komunikimet që ai kishte pasur me këtë kompani, siguroi që tashmë ishte zgjidhur dhe modeli aktual i cili u vendos dje nga kolegji zgjedhor garanton zgjedhjen, le të themi, zgjidhjen e këtij problemi dhe nuk pritet që të ketë probleme me përcaktimin e fletës, me printimin e fletës së votimit që do të kemi mundësi të votojmë në 25 prill. Duhet të theksuar edhe një diçka tjetër, Loneta, që kjo fletë votimi, siç është kontraktuar me kompaninë slovene, pritet të porositet brenda para datës 12 dhe do të mbërrijë në Shqipëri para datës 22 prill, pra 3 ditë para datës së zgjedhjeve.